Nga strukturët e drejtërisë vendore të policisë Shkodrën vijnë te operacionet dhe një një të për dhe dhe një pasnjëshme të zhvilluara për parandalimin dhe goditjen e tentativës për dhënien e ndihmë për kalim paliçëm kufirit, bazuar edhe në informacione të marra në rrugë operative, tre taksis po transportonin disa shtetas afgan pas një pune të mirë organizuar, u finalizua operacioni i koduar taksisi, si rezultat i cilit u bë rastimi flagrant i shtetasve AK 54 vjeç banues në fshatin Listana e Peqinit, GM 43 vjeç banues në fshatin Paskuqan në Tiranë dhe shtetasi IB 53 vjeç Libanos në lagjën nr. 6 në Tiran. Arresimi i tyre u bë pas ndrrug nacionale Le Shkodër në fshatin Melgush në bashkinë e Vaudes, në afërsitë një karburanti u kapën duke transportuar me tre automjete taksi 12 shtetas me shtetësi afgane, të cilët kishin destinacion Malinezi dhe me pas vendet të Bashkimit Evropian. Materialet i kanë kaluar prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër për veprën penale dhënë ndim për kalim palishëm kufirit e kryer në bashkëpunim